čujemo sa vlastne vi. A mi da po vašom primjeru odgovore... Këto grafite as në vetëm kur kena fillue pas pushimit pranveror, kur kena fillue, më honë më kalle emru pëntor teknik se jenë bë disa grafite me parola nacionaliste, ku jam informu drejt për drejt, pas taj kem dalë në teren, dhe kem pa, dhe më honë, përse afëmi, edhe ashtë ajo që në nuk e dimi nga kanarë, përshkak se ne kemë largu, i kemë njoftuë, mas pare drejtorinë arsimit, pas taj organet e policisë Kosovës, ku kanarë në vendin e ngjarës dhe kanë bo, do më thonë, atë raportin lidhër me këto grafite që janë shku. A është raport, shukak që grafite? Po, thamë drejten këto, për unë, pese që jam drejtor, është herë e parë, mirë po në të kalurën kanë ndodhë, nuk është që nuk kanë ndodhë, mirë po kanë ndodhë edhe vjedhje në këtë shkollë, është barthyrja edhe në këtë shkollë, kështu që nuk është vetëm raste i parë, po kështu është në vazhdimësi. Ju dini se për balë kemi edhe shkollën e cila është vazhdimësi ose paralel me sistemin edukativ arsimor, ku e zhvillan procesim simor, kështu që se përket onës tjetër, onë nuk di se qka flasë. Qësa po se e një drejtor? Unë jam drejtor prej në nëntorë 2016. A ka posë në në njerë dikush që të nëse të po adhe sërë? Ka posë po. Në përleqen zonësa ose të qka shkullë në njerë? Pej që ka marë në detyren, nuk ka posë përleqe, për kundra ze kemë një klim të mirë kuptimit dhe mirë besimit, kështu që dërë me tash nuk kem pas asë një ekses më të vogël kur është në pytje me nacionalitetin sërbë. Me qenë se në shkollën tonë ju edhe një fort mirë se kemi edhe komunitetin Pakic, në manë Hashkali, ku vërtet janë raportet shkëllqyshme dhe është shembul në rajon manë për shkak tolerancës dhe mirë kuptimi dhe bashkëpunim që kemi ose që kanë ndërvete në zanësit, gjithesht bashkë mëshatarët. Mirë, e ndërmën të është mosë për fëshirë në fotografi? Po, ne veç pikrisht me dalje në teren dhe pas i kemë konstatu se qka duhet ndërmarë për shkak të ngjyrët që dhe në kanë përndorë edhe besoj se me drejtorinë arsimit shumë shpejt na do të bëjmë, do të lyrin e murit, për shkak se duhet tash, ju edhe një kontrastat e ngjyrave që duhet t'i përshtaten, kështu që po besoj që shumë shpejt kemi sanu probleme. Pandyrë terapia.